Stefani. Mund të jepni një reagim lidhur me këtë situatë që banorët janë duke. Me cilën situatë? Lidhur me zonën Qafë Shkallës, banorët që po ankohen se tokat po u merren pa të drejtë. Unë nuk e di kush po ja merr tokat në Qafë Shkallë, unë di që këtu ka një ankimim nga një pronar me mbiemrin Kokobobo dhe kjo certifikatë ka dalë në 30.9.2013, pra në vitin 2013, kur në pushtet s'kishte ikur akoma Sali Berisha dhe i ka marrë me kompensim kthim pronash nga ATP-ja, kaq di unë. Petrit si je? A nuk mund ti, a nuk mund si pushtet vendor, ju lutem. Nëse të ka barë me maqinë, po, paguajnë makinë. S'ke ça, nuk ke ça i bon. Nuk ka, çfarë i bon? Jo, ato e ka punu, unë kam qenë, më falni për shprehje, me cule mas bëhës 12 vjeç. Nxorën urdhën atëherë, a, kush do toka? A bora plaku, këta, haje dajak atje, në shesh atje, po da. Një minutë. Sa ke qenë, sa ke qenë? Ma do më që jarën këtu tashi, po shumë. Edhe punoj. Gjyshi. Erdh kooperativa po atë sa e nani. Se ata që se në parë i lugojdo, si lugojdo, nuk e di ha pak si pak di. Ram Dervishi, s'kishe i ri, ishim, kishe 5-6 kalamaj, hynin krye 3 vjetët. 3 vjet, 3 dimra, 4 dimra kemi punu atje, gati 5-6 dynym tokë. Bili që dha që pjesët i qunit, së rjaj, thashë, mille këte e birë, thashë, unë ja the kontakte, sa të shumë. I me sot vijnë këtu që të mjell me njërën tjetër, kur është unë, le të marrë ka tokë atje që së mjell. Shiko tani. Tokat pa mjell me. O Petrit, më gjë mua. Se të kam xhan. Tokat me të cilat të kompensohen ish pronarët janë përcaktuar në një vendim qeverie. Ku janë përcaktuar? Shumë vite, shumë me vendim qeverie shumë vite më përpara. Dhe kompensimin e pronarëve nuk e bën bashkia. Po. Pare. Certifikatën. Certifikatën ky. Ajo tokë për E ka Bullari, tokën Cërrik, 100 hektar, ky e ka marrë Bullari, ajo tokë për për vlerë. Hipoteka. Është toka në Shelbë, zotnia. Njërit apo tjetrit, po në fakt vetëm banorëve jo. Kush e ka, kush e ka thënë këtë? Jo, kush e ka thënë? Po ka ndodhur. Ka ndodhur në Belsh. Thyj, Po, tregon po një. patjetër që ka Tregon ndodhur. një rast. Ja ky është një rast. Ka është ky rasti? Po ky është një rast. Ky ka me certifikat pronësie, mos zotni. Certifikata e pronësisë ka dalë tani Arif, nuk ka dalë. Në vitin 2013. Jepja, tregoja, tregoja. Po sa është 2013? Jep telefonin. Lata nuk kanë 2013. Hajde, shkoni ke zyra dhe merrni. Merri fizikisht më. Merri fizikisht më. Po patjetër, patjetër, po. Ka dalë në vitin 2013. Janë në hapësira në pa ikur akoma, pa ikur akoma ajo e PD-s. 2013. Tregoja, tregoja. Po shko merri pra. Jo, e pa Prishni këtu dhe te zyra. Jepi aty. Do t'i marri fizikisht. Tani mos shikni. Dhe Dhe se marrë një rast tjetër. Me që kot ky kullotën. Vjet unë punova e 3 dynym tokë. Do ti millet diçka për qep duhan. Zotni jep ka për policinë prap. 2013, unë 2013. Dëgjoje se zotni, dëgjoje. Ai ka dhënë urdhër njerëzve. Dikush i teloi ky ka thënë urgjentisht ma shkatroni. Ka qenë asnjë i kuqa. Ky. Ku unë kam qenë lop sot. Sot nuk kujto ka për kullotën ky. Vjet kujtohesh për mua, se vjet ti vit kam që kam marrë lopën. Jo ka.